Ndëruar miq, përshëndetje. Jeni me emisionin Ravës Aktuale në televizionin e Prizrenit, ku të ftuar kemi drejtorin e urbanizmit dhe planifikimit në komunën e Prizrenit, zotëri Fatmir Memaj. Drejtor, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, ju përshëndes juve dhe të gjithë televizionistët të televizionit të Prizrenit. Faleminderit. Fillimisht na tregoni apo merrni frymë më lirshëm, kuptimisht po them pas tërheqjes padis nga ana e infrakosit ndaj komunës së Prizrenit, e cila kishte qenë shkaktare pezullimit të planit zhvillimor komunal. Po sigurisht edhe ne po marrim frymë më lirshëm, po edhe qytetarët, domethënë besoj që po marrim frymë më lirshëm për shkak se ju është mundësuar domethënë me arritjen e marrëveshjes që kemi bënë ne me ndërmarrjen e akurudhës infrakos. Me arritjen e marrëveshjes për pezullimin e vendimit të gjykatës për pezullimin e PZK-s. Dhe në këtë rast, domthonë më përfitues më të mëdhen qytetarët e Prizrenit, për shkak se aty në ju ka hap rruga e pajisjes me leje ndërtimi për objekte të ndryshme. Sa ju ka shkaktuar realisht vështërsi pezullimi i këtij plani? Sinqerisht, ne me rastin ardhjes tonë në fakt nuk i kemi pas edhe shumë pasqyrën e qartë në fillim se si është gjendja, për shkak të mungesës e informatave, po mendoj zyrtare nga paraprakët tanë. Ndërkohë kemi kuptuar situatën se si qëndron, dhe kjo ka shkaktuar bukur shumë të lashe dhe bukur shumë nervoz ka shkaktuar si tek qytetarët, po ashtu edhe tek stafi, tek administrata jonë aty që përballet me këto probleme. Edhe më rëndësisht që u arrit një marrëveshje edhe pas 6 muajve edhe tash më qyteti po merr frymë më lirshëm. Përveç komunës dhe drejtorisë suaj, a keni një uri se i ka shqetësuar ky vendim qytetarët e komunës së Prizrenit? Sa ju kanë kontaktuar ata për këtë problematikë? Qytetarët kanë qenë jashtëzakonisht të shqetësuar. Qytetarët kanë qenë jashtëzakonisht konfuz. Qytetarët kanë qenë jashtëzakonisht nervoz, jashtëzakonisht me dilema. Domthonë të gjitha pasigurit eventuale rreth kësaj çështje të qytetarët kanë mbretëruar. Sidomos po mendoj organizatat e biznesit, shoqatat e biznesit janë përballë me edhe ata me një pakënaqësi të tyre të brendshme, edhe karshinesh, edhe karshi gjykatave, edhe karshi sepse ka pas gjithmonë konfuzion në fakt. Kush është shkaktari i këtij bllokimi? A është pushteti aktual apo është dikush tjetër? Edhe në këtë rast, domthonë kemi pas jashtëzakonisht fluks njerëzve me kërkesa ndryshme, për sqarime ndryshme. Kemi pas të disa mirë kuptime, të disa kemi pas fare mirë kuptime. Disa kanë dalë domthonë duke na kuptuar, disa kanë dalë duke na akuzuar ose duke na ofenduar etj., po megjithëse është pjesë e detyrës zyrtare dhe kjo punë. Dhe si paraqitet gjendja tani? Gjendja tani është më e qetë. Normalisht kemi një fluks jashtëzakonisht të madh ose një mbingarkesë në punën tonë për shkak se të gjitha kërkesat e grumbulluara brenda 6 muajve të kaluar që kanë qenë, shto edhe kërkesat e tanishme të cilët qytetarët i bëjnë për pajisje me leje, domethënë ngarkojnë situatën tonë dhe me këtë staf si e kemi tani, domethënë është e pamundshme me i përballu në afate normale. Prandaj shpesh kërkojmë në biseda mirëkuptim edhe me palët e ndryshme dhe shumica na mirëkuptojmë edhe për ndonjë vonesë eventuale që mund ta shkaktojmë, domthonë si komunë ndaj tyre për shkak të fluksit të madh të punëve. Drejtori na tregoni cilat janë masat që do të ndërmerrni për hapësirave dhe pronave të hekurudhës së Kosovës. Disa prej pikave të marrëveshjes, domethënë marrëveshja jonë me bordin e infrakos, me bordin e hekurudhës domethënë infrakos përmban disa elemente. Sigurisht ndër ato elemente që përmban është edhe pastrimi i hekurudhës, edhe disa masa tjera shtesë, varësisht nga fondet të cilët do të mund t'i sigurojnë edhe infrakusi, po edhe komuna në këtë rast çka mundet më ndihmu. Po, domethënë prioritar është pastrimi i mbeturinave dhe i gjënave tjera rreth hekurudhës, mundësisht rrethimi i hekurudhës, legalizimi i, si më thon, i vendkalimeve të cilat i plotësojnë, i përmbushin kushtet, anulimi vendkalimeve eventuale mbi hekurudhën të cilat nuk i plotësojnë kushtet, e kështu me radhë. Mirë po, domthonë, çështja ka mbetë te formimi i një komisioni të dy anshëm, që ende nuk kemi njoftim nga ana infrakosit se a ka formuar komisionin dhe ende a ka kontaktuar. Nuk di, ndoshta me kryetarin, eventualisht të ditë të fundit, nuk kam dhënë informat nëse kanë kontaktuar, po më rëndësishme se kemi një mirëkuptim edhe dy komisionet e përbashkëta, domthonë të infrakusit dhe të komunës do të vazhdojnë
të trajtojnë problemet edhe do të zgjidhin problemet të cilat të gjitha ato problemet që mund të zgjidhen rreth e kurutës. Flasim pak edhe për fillimin e marrjes së përgjegjësive si drejtori i këtij dikasteri. Në çfarë gjendje e keni gjetur atë? Vërtet edhe ne kemi gjetur në një gjendje konfuze. Kemi gjetur me disa projekte të cilat veç më po dihet projekti teleferiku që është janë në lumë, me disa projekte do më që janë konsideru të parësyshme si nga ardhja jonë, do më nga kryetari aktual, po ashtu edhe nga shoqëria civile dhe nga sektor të ndryshëm të Ministrisë Kulturës e tjerë. Edhe nuk e di, do shta jenë në djeni, do më ndë është në fazën përfundimtare të përmbylljes të anulimit të këti tenderi për teleferikun. Kjo nuk do të thotë se nuk do të rinicohet në do njëherë tjetër teleferiku, po kryesisht do të rinicohet në bazë të, si më thonë, për shtatshmërisë me regullat edhe me parashikimet të cilat i kanë, të më thonë, qendrat këtë rast kulturore, si që është qendrë regionale të parashikimis kulturore, që është njësi e Ministrisë Kulturës në Prizren. Edhe projekte tjera kemi pas konfuzion. Njëra ndër problemet më të mëdha që e kemi hasë, të ju themë sinqerisht, është hapja rrugëve në për qytet, aty ku egzistojnë planet të rregulluese të miratuara nga ana asamblesë dhe të konfirmuara ligjërisht nga dy ministrit përkatëse në Prishtinë. Në vazhdimësi, gjatë kësaj periudhës kaluame, domethënë kanë qenë planet rregulluese të miratuara, ku brenda tyre parashihen edhe hapje të reja të rrugëve, mirë po gjendja në teren është, si më thonë, jashtëzakonisht e kundërt me atë të dëshirueshmen, për shkak se shumë rrugë ku janë të parapane për hapje, veç ekzistojnë ndërtime, dhe gjatë kësaj kohë edhe janë bërë ndërtime të reja. Ne nuk japim leje, natyrisht, në ato pjesë ku parashihen rrugët, mirë po tash në këtë moment ne duhet të mendojmë se si do të zgjidhim këtë problem, a duhet të i qasemi mënyrës se ndërrimit të planeve, apo mundësi se kompenzimit të eventual të dëmëve të cilat mund të shkaktuar në qytetarëve me rastin e rënimit shtëpive për hapin e rrugëve, atëherë komunat do të shofim bashkëpunim me organet tjera, do të shofim se cilat do t'jenë mundësit më të mira dhe më të përshtashme për të realizu kjo. Jemi të interesun si drejtori, po konkretisht të unë si drejtori që planet të cilat i miratojmë tani, të ju rrim gati me ku që rrugët të cilat parashien të lobot, të njoftohen qytetarët që këtu janë të parapane rrugët e tjerë që në njërë që mësë dëmtohen, mësë bëjnë ndërtime, mësë bëjnë investimet e gabuara. Kjo është një ndër sfidat kryesore për të cilat tani ka edhe shumë sfidat tjera, sigurisht. Angazhimet aktuale të drejtorisë, cilat janë? Angazhimet aktuale tonë, ne kemi aktualisht i kemi iniciu një dy plane rregulluese që kemi konsideru se janë me interes edhe që janë në proces edhe tjetër, si që është parku i biznesit në procesin e licencimit, krahas kësaj nevojitet edhe riparcializimi i ngastrave në atë park. Për fatë mirë plani është veç i miratuar, ne kemi kërku do më ndryshimin, plëcimin e këti plani me riparcializim, e cila është në procedur. Kemi një lajmë të mirë edhe rrëth një plani tjetër, rregullues, që i përket hapsirave të këforit tani që është, përshka këse këfori në një tarë me shumë të afert do të largohet nga Prizreni, dhe aty një organizat gjemane, që gizi gjemane, dhe më dhënë është interesun me në hartu një plan rregullues për atë pjesë, që besoj se do t'i shërbej qytetarëve të Prizrenit, ku do të hapet një qendër e trajnimi dhe inovacionit. Në proces e kemi edhe hartën zonale, të cilin e kemi gjithë të tenderuar, do më edhe një kompani të fituar, e cila ka fitu tenderin për hartimin e hartën zonale, edhe jemi duke qëndru në kontakt me ta, jemi duke punu bashkarisht konformozimeve administrative të cilet i parashojnë se si hartohet hartën zonale, normalisht, të fund gjithë një duke njëkë procedurat e miratimit në për asamblej në debate publike e tjetë. Si pasoj e zhvillimeve të shumë të negative gjatë periudës së pas luftës dhe tranzicionit, normalisht që janë manifestuar me degradim urban dhe planifikimin e pabalancuar hapsinor, si mund të ju jepët zgjidhja këtyre problemeve drejtore? Po, gjithë një zgjidhja tash për momentin mund të jepët me përmirësimet eventuale me anë të hartës zonale.
si në aspektin e destinimeve, ashtu edhe në aspektin e koeficienteve të ndryshme të hapësirave të zënjes së sipërfaqeve e tjera të mundësisë të krijimit të hapësirave të reja të gjelbërimit e tjera. Domthonë, për momentin është në një rregullim, si më thonë, general i këtyre defekteve marginale. Pastaj për secilën pjesë adekuate të qytetit do të iniciojmë plane rregulluese tani të hollësishme të quhen sipas ligjit, që mendojmë se me hartimin e planeve rregulluese të hollësishme do të involvojmë të gjitha grupet e interesit, grupet e shoqërisë civile e tjerë, të cilët do të sigurisht do të japin kontributin e tyre në planifikimin e arshëm. Flasim pak edhe për qendrën historike të Prizrenit dhe gjendjen e rënduar aty. Si parashini zgjidhjen e shumë problemeve aty? Qendra historike më rëndësi është se më ardhen tonë ne po mundohemi të ruajmë, do më thënë gjendjen, mos të degradojmë më shumë. Për ndryshe, gjithësi gjendje ka qenë veç e degradume. Edhe vështirë është të sanohet, sepse ato që janë ndërtu më tash vështirë është të sanohen, të riparohen, nuk mund të rënohen më, po flasë shumica atyre. Ne bashkë me shoqërinë civile jemi duke hartuar një plan menaxhimit të planit të konservimit, i cili plani konservimit, ti o thamë sinqerisht, është një plan shumë i mirë, me gjithë defektet e veta që mund t'i ketë, edhe do t'inicojmë, edhe plani i konservimit i ka disa defektet vogla, gjithë një po flasë si pas, sepse unë nuk jam ekspert i planifikimit të asë konservimit, po flasë në bazë të vlerësimeve të ekspertëve si të brendshëm ashtu të jashtë me të cilit kemi kontakte, ka pa qasi nga pak edhe në planin e konservimit, të cilët, sigurisht, të cilët pa qasi do të korrigjohen me një hartim të një planit të ri, që rrjeti organizatave jo qeveritare faktikisht është në një dratë final, do shta ata mund flasin më shumë për këtë punë, po gjithsesi jemi të interesuar me në bashkëpunim me faktorët relevant, me rujt matutje qendrën historike. Sa është i nevojshëm bashkëpunimi me institucionet tjera përgjegjëse për këtë zonë të veçantë? Dhe sa jeni realisht të angazhuar në këtë drejtim? Është shumë i nevojshëm. Ne jemi të angazhuar konform autorizimeve tona. Domthonë çdo pal që vjen që kërkon leje pajisjen me leje në këtë zonë, ne detyrimisht i dërgojmë për pëlqim në qendrën e gjinore të trashëgimisë kulturore, në këshillin e qendrës historike. Edhe me gjithë se ndonjëherë edhe këto dy organe din nga pak të mos jenë ndoshta në atë nivelin e tyre tamam, sepse edhe ata kanë paqetësi në zbatimin e rregullave, ndonjëherë hasim edhe në, si më thënë, në standarde pak a shumë, ndoshta jo bashkë të dy fishta, por në standarde të ndryshme, ka si çase se problematikave, po si të qoftë ajo është puna tyre, por ne jemi të interesuar dhe mendojmë se është më rëndësi bashkëpunimi ndërinstitucional me këto faktorë tjerë. Çështja e lejeve ndërtimore është përgjegjësi tjetër me të cilën ballafaqohemi. Si është gjendja aktuale? Sigurisht që është përgjegjësi. Gjendja aktuale, ne jemi në proces të trajtimit të lëndëve. Normalisht, kur bëjnë pyetje ndërtimit të larta, ne duhet të jemi shumë më të kujdesshëm dhe të këshillojmë shumë udhëzime administrative, ligjet në fuqi. Me gjithë se kohën e fundit, si më thonë, është intensifiku shumë nxjerrja e udhëzimeve dhe ligjeve, pra ndaj edhe merë shumë kohë dhe energji për të gjitha këto për të harmonizu me rastin e lëshimit të një leje ndërtimi. Po gjithsesi, do më thonë, ne jemi në vazhdim të punës, me gjithë stafin që kemi pak të mangët, ju them sinqerisht, po disi po i përballojmë. Cilat janë ato problemet që mund ju shkaktojnë kokëqarje rreth lejeve ndërtimore? Problemet që mund të nashkaktojnë kukqa janë ndërtime sidomos rrëth lumit edhe rrëth hekurudhës. Ndërtimet rrëth hekurudhës, si që parashit me ligjin për hekurudhët, është një nëni saktuar të nuk me bje në men konkretisht cilin nën, i cili kërkon largimin e ndërtimit afër 30 metra nga via e hekurudhës, në të më thonë nga brezi hekurudhore. Në këtë rast palet, sigurisht që nuk ndahen të knaqër kur ne ju thojmë se nuk mund të vazhdojmë me dhënien e lejes në afërsi më të vogël se 25 metra, sigurisht që në këtë rast palët nuk ju kënaqë përgjegjja jonë dhe mund, pastaj mund edhe të na shkaktojnë kokëqare. Po edhe të ndërtime të rreth lumit nga pak ka kokëqare, ka telashe, ka presione, ka gjana të tjera, që e rëndojnë pak punën tonë.
Sa është numri aktual i objekteve pa leje në Prizren? A keni ndonjë shifër të saktë? T'ju them drejtë, nuk kemi shifër të saktë, për shkak se ajo është një proces që ka vazhduar dhe domthonë ka pas një intensitet bukur të lartë vitet e fundit. Megjithëse tash është shumë në rënje, po bazuar në kërkesat e parashtruara para 3 viteve, para 2-3 viteve për legalizim, domethënë mendoj se dikon rreth 12.000 kërkesa janë të qytetarëve, të cilët kanë kërkuar legalizime të ndryshme të objekteve të ndryshme. Domethënë gjatë periudhës së kaluar nga viti 2013 deri në vitin 2016, kur janë bërë aplikimet, sepse ligji i legalizimit i kaluari ka qenë me afat 3 vjeçar. Edhe mendoj, nëse nuk jam po mendoj, nuk e di nëse jam i saktë, ju them sinqerisht, por rreth 12.000 kërkesa duhet të jenë për legalizim. A ka aplikime për legalizim të këtyre objekteve? Tani më nuk bëhen aplikime tani për tani rreth legalizimit të objekteve, për shkak se ka qenë afati i kaluar nga viti 2013 deri në vitin 2016 me aprovimin e ligjit të ri, që quhet ligji i trajtimeve i trajtimit të objekteve pa leje, që do më nënkupton ligjin e legalizimit, edhe me prit presim të delë udhëzimi administrativ për implementimin e këtij ligji, edhe sigurisht që do t'i parashëh afatet e aplikimit edhe procedura tjera për legalizim, do më gjithsesi pas daljes së pas hyrjes në fuqi të këtij ligji, mendoj se është miratu dikon para 90 ditë apo 2 javë më së shumti, edhe pritet udhëzimi, do më thonë, që do t'i saktoj procedurat. Keni udhëzimi se si bëhet procesi i aplikimit? Jo, ende, sepse këtë do t'a parashe udhëzimi administrativ. Se si bëhet procesi aplikimit, si bëhet procesi trajtimit të ati aplikimi, edhe si zhvillohet procedura më të tje për legalizimin e objekteve të tila. Cilat janë prioritetet tuaja për punë efikase në këtë drejtori? Prioritetet tona, t'ju thëmë drejten, do t'jetë kryesisht hapja rrugëve. Që mendojmë se gjatë kësaj kohë, 6 mujore, sa kemi deri tani, sa kemi që jemi në detyrë, dhe mund kjo është problemi kryesor. Pastaj edhe qartësimi i disa pozicioneve tjera, disa planeve rregulluese të cilat me rastin e hartimit, gjatë hartimit të tyre, sigurisht që kanë shkaktuar edhe gabime të ndryshme, si pas ligjit, pas gjdo 5 vjetë plani mund të rishikot, edhe ne do të shofim, do mështë, se cili plani ka ato mangësit e veta, po gjithësësi ato që ka mundemi me korrigju, si prioritet e kemi dhënë vetës, do mështë institucionalisht, që ka mundemi me korrigju në kuadrë këtyre planeve, atë që ka lejon ligjit dhe udhëzimi administrativ, do të korrigjoj me anë të hartës zonale. Pasta elementet të cilat nuk mund të korrigjohen me harta zonale, sigurisht do të korrigjohen me vendime shtesë, me vendime plotësuese të asamblisë komunale, për secilin plan veçeveç, po ashtu edhe planet e reja rregulluese të cilat pritet të paraqiten për aprim. Drejtor, a keni staf të mjaftueshëm për t'ju dalë në fund këtyre përgjegjësive që sapo i thënë? Jo, nuk kemi staf të mjaftueshëm, për shkak se në këtë rast ministrita përkatëse e financave nuk lejon shtimin e punëtorëve, po mundohemi disi me sanu gjendjen me disa shërbys që po mendojmë me në leju me i marrë me kontrata mbi shërbimet të veçanta, po edhe ato po mundësit janë shumë të vogla. Ligji legalizimit është proces në veti, është një proces shtesë që nga me fillimin aplikimit të këti ligji, ne presim lejimin që të na mundësojnë me kontratat përkoshme me marrë numër caktuar të inxhinierëve apo arkitektëve të cilët do të punojnë në këtë proces të legalizimit. Sepse është punë jashtëzakonisht me intensitet të madha, jo, edhe punë me përgjegjësi. Drejtor, kam dhe një pyetje tjetër. Çfarë po ndodh në rrugën e tranzitit të ri? Aty më në mes të rrugës është një shtëpi. A keni arritur ndonjë marrëveshje? Dhe puna atë rrugë është një shtyllë tensioni të lartë, më në mes të rrugës. Çfarë mund na thoni për këtë? Ju them sinqerisht, ky projekt ka qenë i një sektori tjetër edhe në të kaluar, domthonë sektori të shërbimeve publike. Nuk di ku një ditë kom pas bisedë kështu me drejtorin, po nëse zgaboj çështja është në gjykatë, nëse nuk gaboj edhe derisa çështja është në gjykatë, nuk di sa munden ta me dy palë, domthonë komuna dhe personin në fjallë apo subjektin në fjallë me zhvillu procedura negocimi, nuk e di, nuk kam një horit sakt rrëth kësaj qështje.
Për fund, nëse keni diçka tjetër për të them. Po, kisha pas dëshirë të apeloj te qytetarët, sepse me kalimin e kohës, gjatë punës tonë, po hasim edhe në një dukuri, si thash, të që kanë bënë me hapjen e rrugëve. Ka qytetarët të cilët blejnë gastra, ose qytetarët të cilët mendojnë të shesin gastrat ku nuk lejohet ndërtimi, i kisha sugjeru qytetarët të cilët blejnë gastra për qëllime ndërtimi të shtëpive, të vinë të verifikojnë së pare në drejtorin tonë, në shërbimet tona, se a lejohet ndërtimi atë, a nuk lejohet, e pastaj të zhvillojnë procedurat tjera të blerjes apo shitjes. Për ndryshe, kisha apeloj që mos të binë viktime e mashtrimeve të ndryshme. Drejtor, faleminderit për kohën tuaj dhe suksese. Faleminderit edhe juve, gjithashtu ju uroj suksese. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të emisionit aktuale. Miru pafshim.